Pavarësisht se nuk ka dhënë një qëndrim zyrtar nëse do ta kthej ose jo ligjin për importin e mbetjeve për rishqyrtim, presidenti Bujar Nishani është shprehur se interesi i qytetarëve do të jetë mbi gjithçka. Kreu i shtetit tha se nuk do të ketë zvarritje të qëndrimit të presidentit për këtë çështje, kur kanë ngelur edhe 9 ditë kohë që ai të shprehet ose jo me dekret. Shumë e rëndësishme që një çështje të tilla madhore që lidhen me interesat e qytetarëve, me interesin e publikut, ne gjithmonë të fokusojmë ato pikërisht në rrugën e zgjidhjes të këtij interesi, ku interesi i publikut gjithmonë prevalon, ku interesi i marrjes mendimit dhe i shprehjes mendimit dhe i vullnetit të sovranit, që në fund fundit për gjithë secili prej nesh është qytetari, të prevalojë dhe të jetë ai maksimalisht i respektuar. Presidenti Nishani bëri me dije se tashmë ka vënë në punë specialistët dhe këshilltarët juridik për të shqyrtuar aspektet juridike dhe legjislative të ligjit. Po kështu, kryetari i shtetit tha se po organizon një takim konsultues me shoqërinë civile. Aktualisht, specialistët dhe këshilltarët juridik janë duke punuar. Jam duke pregatitur një takim konsultues me përfaqësues të shoqërisë civile, të cilët kanë kërkuar një takim dhe konsultim me presidentin e Republikës. Kjo deklaratë e presidentit u bë gjatë konferencës së përbashkët për shtyp me homologun kosovar Hashim Thaçi. Ligji për importin e mbetjeve është kundërshtuar nga ambientalistët, shoqëria civile dhe opozita me pretendimin se Shqipëria nuk ka kapacitetet e nevojshme për kontrollin e këtij importi, prej të cilit rrezikohet që në vend të hyjnë mbetje të rrezikshme.